Dioksidi i karbonit në laborator përfitohet nga acidi kloridrik në reaksion me karbonate, si që janë karbonati natriumit, i kaliumit ose i kalciumit. Gjatë reaksionit fitohet dioksidi i karbonit dhe kriprat klorure. Në enën e qelçit, ku kemi shtuar karbonat kalciumi, shtojmë acid kloridrik duke pasur kujdesë që të mos shtojmë më shumë. Enën e lidhim me një topë të cilin e fusim në menzur. Dioksidi karbonit është me dendësi më të madhe se ajri, prandaj mund të e mbledhim në një menzur.